Abonim një vjet në Fitness Togo Fit. Faleminderit. Vetëm kthe për kamerën. A ushtron fitness? Jo, po kam qef. Kam jo, dëshirë. Po ki qef. Do me thonë si e kom kurrë në fitness asnjëherë. Tash për herë të parë, për herë të parë në Togo Fit, për herë të parë gratis. Përshëndetje. Përshëndetje. Si je, e mirë? Mirë, ju? Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionit 05, prej nga je? Prej Ferizajt. Ferizajt. Ke dëgju për Nexus Festival? Ja, ju. Jo, Nexus Festival do mbahet me datën 23, 24, 25 korrik në Viti. Ti e ki mundësinë me fitu një bilet falas ose një abonim një vjeçar fitness në Togo Fit. Cilën kishe pas qef ma shumë? Fitness. Fitnessin. Hajde ta shohim sa je me fat edhe njëna prej tyne e ka ndonjërën bilet. Hape ta shohim çka ka. Tash e kemi edhe një edhe për ty. Pasha Zotin, ko që pas me fat, abonim një vjet në Fitness Togo Fit. Faleminderit. Vetëm kthe për kamerën. A ushtron fitness? Jo, po kam qef. Kam jo, dëshirë. Po ki qef. Do me thonë si e kom kurrë në fitness asnjëherë. Tash për herë të parë, për herë të parë në Togo Fit, për herë të parë gratis. Faleminderit. Abonim një vjeçar. Faleminderit ty. Faleminderit. Respekt. Përshëndetje.